Vllaznia është e vënuar në mercato. Ky është mendimi i drejtuesit të vllaznisë dhe sot menaxherit të njohur të futbollit Dritan Gjurezi. Vllaznia për një sezon që kaloi për mendimin tim meriton një notë shumë të mirë. Duke pas sezonin që shkoi dhe ato ndryshimet e lojtarëve, mendoj se Vllaznia mund të jetë pak e vënuar për sezonin e ri, për disa arsye, për largimet tashmë që dihen se cilat janë gjithë publike. Por ajo që besoj unë dhe mendoj është që puna aty te Vllaznia ka një merit madhe stafi teknik stafi drejtues teknik të ekipit të Vllaznisë, sepse po çohesh edhe fillimin e sezonit kaluar, pas disa miqësorëve jo të mira, gjithë ishim skeptik për atë Vllaznisë që u ndërtua, por puna e trajnerëve që ishin Verdaric, Nim City, Plori dhe Osja në lanë pra ato lojtarë të panjohur deri në ato momente, ato lojtarë që po ti shohish për shembull Dejan Shehu, Marku, ishin disa lojtarë që para 2 vitesh para se të vinin te Vllaznia kishin rënë nga kategoria me Kastriotin, por merita e tyre që arritën të marrnin maksimumin nga ky grup, nga këto lojtarë të panjohur dhe ngritën Vllaznin në ato nivele. Them që është e vonuar sepse ka disa reparte të paplotësuara, por edhe pse janë disa emra të panjohur të cilët janë afruar te Vllaznia, unë mendoj që stafi teknik mund të arrijë të marrë maksimumin nga ana e tyre. Pak ditë më parë të një channel e paralajmëroi se sulmuesi Victor De Silva është ndërruar në një çështje tek Vllaznia dhe aktualisht situata e tillë vazhdon. Futbolli ka disa gjëra, në momentin që ki firmuar një kontratë duhet të shkosh në fund asaj kontrate. Qofse futbollisti nuk do që të vazhdojë kontratën, ajherë është i detyruar që të zbatojë rregullat e klubit, sjell dëmshpërblimin apo ato çfarë kërkon klubi dhe mund të largohet i lirë. Çështja e Da Silva duket që është një lojtar që ka një talent, që ka një potencial, por nga vetë e shkuara e tij ai tregon që nuk ka qenë i disiplinuar dhe probleme të tilla ka pasur kudo që ka shkuar. Matej ishte drejtuesi Kuqiblu dhe sot menaxheri i njohur i futbollit komenton edhe problematikën e privatizimit të klubit futbollit Vllaznia, procedurë që për hir të së vërtetës ka ngelur në vend. Kjo situatë e krijuar absolutisht që dëmton Vllaznin, dëmton sponsorin, cili tenton që të privatizojë Vllaznin, tenton domethënë çdo gjë në lidhje me këtë privatizim. Pse? Sepse askush nuk mund të hedhë lekt ashtu si duhet, nuk mund të realizojë projektet që ka me këtë situatë aktuale, sepse kemi një paqartësi domethënë për sa i përket atyre veprimeve procedurale se si do shkojë, çfarë do ndodhi, cilat janë përgjigjet që do vinë apo diçka tjetër. Kjo situatë mund të ishte zgjidhur shumë mirë nëse bashkia do të kishte filluar privatizimin që nga dhjetori dhe sot gjitha këto probleme do kishin marrë fund. Për Gjurezin, Akademia Vllaznia është një armë e fuqishme në duart e klubit, të cilën drejtuesi duhet ta shfrytëzojnë në mënyrën më të mirë. Në kompleks Vllaznin e ardhshme, Gjurezi është me optimizëm, duke e klasifikuar në 3 vendet e para të kampionatit, ndërkohë që ka bindjen e plot që trofeu i parë do të vinë në Shkodër pas Superkupës së Shqipërisë, Vllaznia Teuta.